Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Dy artistët e njohur, Eni Koci dhe bashkëshorti i saj Gens Prelvukaj, së fundmi janë bërë prindër të një vajze, të cilët e kanë pagëzuar me emrin Adea. E pyetur në një bisedë virtuale, Eni për herë të parë ka zbuluar se kush e ka vendosur emrin vajzes. Propozimi ishte i Gencit, por u aprovua më njëherë nga unë. As nuk kemi tentuar të gjejmë emër tjetër, deklaroi Eni Koci, duke i dhënë fund kështu mistereve se kush e ka vënë emrin vajzës së Eni Kocit.